98 ciklistë, përfaqësues të 14 ekipeve ndërkombëtare, mes të cilëve dhe kombëtarja Kuqezi, nisën pedalimin në kuadrin e turit të 82 ciklistik të Shqipërisë. Etapa e parë ishte ëm itinerar Tiranë-Milot-Rëshen, Milot-Lezhë-Shkodër. Në finish i pari mbërriti ciklisti kombëtares së Shqipërisë Gabriele De Fabritis, i cili e përshkroi etapën e parë Tiranë-Shkodër me kohën 3 orë 2 minuta dhe 57 sekonda, duke lënë në vend të dytë holandezin Otter me 2 sekonda më shumë. Ciklisti De Fabritis u shpreh i lumtur për këtë sukses, ndërsa tha se fitoren ja dedikon gjyshi shqiptar dhe atij italian. Kam fituar të sprinti. Jam shumë i lumtur që e fitova këtë etapë të parë. Ishte vështirë për të marrë finishin. Gjithsesi arrita që të jem i pari. Kam pretendime për ta fituar këtë tur. Këtë fitore ja dedikoj gjyshërve të mi, gjyshit shqiptar dhe gjyshit italian. Unë jam rritur në Itali. Babai është italian dhe mami shqiptare. Kam qenë për pushime shumë herë në Shqipëri dhe më pëlqen ky vend. Ndërkohë, presidenti i Federatës Shqiptare të Ciklizmit, Skënder Anxhaku, vlerësoi organizimin e policisë për turin e 82 të Shqipërisë, ndërsa tha se kombëtarja Kuqezi, Hollanda dhe Anglia janë pretendente për të fituar. Ka qenë një garë shumë e fortë, ka ekipe shumë të forta. Deri në momentet e fundit nuk ishe i sigurt që do ta fitonim garën, për arsye se ekipi holandez ishte me 4 vetë. Por nga eksperienca që ka Gabrieli, arriti të fitoj. Do ta përshëndes Bashkinë e Shkodrës për bashkëpunimin që ka me Federatën Shqiptare të Ciklizmit, Policinë e Qarkut të Shkodrës, Policinë e Shtetit, duke ditur se çfarë trafiku është dhe çfarë ngarkesë ka. Dhe është fat i madh që neve sot nuk pësuam asnjë lloj rrëzimi rrugës. Ekipi më i fortë për mua sot me çfarë kam parë është ekipi holandez. Është një ekip shumë i përgatitur dhe ekipi anglez i përgatitur, por është ekip shumë i fortë edhe Çaçaku i Serbisë. Gjithashtu edhe bullgarët nuk janë keq. Mendojmë që do jetë një konkurrent shumë e fortë, me rreth 5-6 ekipe shumë të forta. Por kam besim shumë të fortë ke Gabriele që mund të ta mbajë vendin e parë që e fitoi sot. Ndërkohë, në etapën e dytë, nisja e turit të 82 ciklistik të Shqipërisë u bë po nga Shkodra në drejtim të itinerarit Baldrend-Thuman-Maminas, Durrës-Rogozhin-Elbasan.